Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua Siklaj Dashorja. Dje Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se pavarësisht numrit të ullët të prekurve në spitalin Covid janë shtuar ata në terapi intensive, ndërsa të shtruar dje kanë qenë 82. Angela Cilibashi do të na përcjell më shumë detaje nga spitali infektiv. Angela, mirëmëngjes. Çfarë informacione shken në lidhje me numrin e pacientëve të shtruar në spitalin infektiv? A ka ndryshim të numrave dhe si është gjendja e tyre shëndetësore? Mirëmëngjes Klajde, siç e thatë edhe ju në fakt që nga fillimi i shpërthimit të pandemisë në vendin ton, ditën e djeshme, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar edhe numrin më të lartë të shtruarve në spitalin infektiv. 82 qytetarë janë të shtruar në spitalin Covid-1 dhe po marrin ndihmën e nevojshme shëndetësore sa i përket rasteve dhe simptomave të cilat janë shfaqur për shkak të Covid-19-s. Duhet theksuar se nga 82 të shtruar, 10 janë në terapi intensive dhe 1 është i intubuar. Këto janë në fakt dhënat e fundit nga Ministria e Shëndetësisë sa i përket numrit të qytetarëve të shtruar në spitalin infektiv. Më i lartë ky në fakt edhe se gjatë gjithë periudhës së pandemisë. Duhet theksuar se numrin më të lartë vendi ynë të shtruarve në spitalin infektiv e ka kapur në fillim të prillit, ku ka patur vetëm 76 persona të shtruar në spitalin infektiv dhe një prej tyre në fakt ka qenë dhe një tjetër në fakt ka qenë i shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi, pra Covid-2, i cili sot nuk shërben më për të trajtuar të prekurit me koronavirus. Pra mund të themi që jemi në pikun apo në ditët ku numri i të prekurve me Covid-19 është i konsiderueshëm, shumë i lartë se sa në ditët e parë apo në muajt e parë të përhapjes së pandemisë në vendin tonë, gjithashtu një rritje të ndjeshme ka pësuar edhe shtrimi në spitalin infektiv. Duhet theksuar dhe duhet kujtuar se kapacitetet në spitalin infektiv janë 120 shtretër, e në rast se do të jetë nevojshme, e në rast se do të ketë një përkeqësim të situatës ai përket qytetarëve të cilët kanë nevojë të hospitalizohen, atëherë do të jetë struktura e tretë Covid-19, pra ajo që do të trajtojë të prekurit me koronavirus, e cila është ish kirurgjia në QSUT. Vetëm në rast se do të kemi një shtim të numrit të prekurve, do të jetë e nevojshme dhe në fakt po vlerësohet që kjo strukturë spitalore të bëhet gati dhe të jetë në dispozicion për çdo rast apo për çdo përkeqësim të situatës të prekurve me koronavirus. Duhet të theksojmë në fakt se koronavirusi është përhapur në shumë institucione në vendin tonë. Sigurisht një nga dhatrat më të rrezikshme, sigurisht mund të theksojmë edhe qendrën spitalore universitare në Tereza, ku kanë rezultuar disa mjekë, infermier, por edhe pacientë të tyre të prekur me koronavirus, por duhet të theksojmë se kjo gjë ka qenë e pranishme edhe në shkollat e kryeqytetit. Ditën e djeshme, në fakt kanë qenë 2 mësuese në një gjimnaz në kryeqytet, e cila kanë dalë pozitive me koronavirus. Dyshohet në fakt sa i përket edhe shërbimeve të tjera spitalore në kryeqytet, se edhe një mjek dyshohet se është i prekur me koronavirus. I është bërë tamponi, është një mjek i qendrës shëndetësore në fakt i njohur si iraniani, i është bërë tamponi dhe do të pritet një përgjigje për rastin konkret. Duhet të theksojmë dhe duhet të kujtojmë se numri i fëmijëve të prekur me koronavirus gjatë kësaj periudhe ka qenë i konsiderueshëm, por pavarësisht se kanë qenë pa simptoma, përsëri mund të themi se koronavirusi nuk njeh mosh, por ka filluar edhe të preke dhe të kap apo si të thuash të infektoj një numër të konsiderueshëm të moshave të reja. Mësohet se në spitalin infektiv ka edhe persona të shtruar të moshës 30 apo 40 vjeç, gjë që nuk ka qenë më herët, pra në fillimet e pandemisë. Ndërsa sa i përket fëmijëve, në fakt mësohet se pas dite në spitalin në pediatri ka qenë i shtruar, është dërguar në këtë spital një fëmijë pasi ka patur simptomat e koronavirusit. Ka qenë pikërisht simptomat e koronavirusit të cilët kanë detyruar stafin mjekësor pra urgjencën që ta referojnë atë në pavionin e pediatrisë, por gjithsesi duhet theksuar se aktualisht fëmia nuk është pozitiv me koronavirus, por po kurohet vetëm për simptomat që ka paraqitur. Do të pritet në fakt edhe një përgjigje apo një reagim zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë për këtë rast. E qartë, Angela, të falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle drejt për së drejti. Punë të mbarë.
Ndërkohë ne do të vjojmë me të tjera zhvillime. Më herët Ministria e Shëndetësisë njoftoi për 33 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Rëndohet situata në spitalin infektiv me 82 të shtruar, 10 prej tyre në terapi intensive. Edhe pse me të paktën në numër në krahasim me ditët e kaluara, situata me koronavirus në vend vijon të jetë problematike. Ministria e Shëndetësisë raportoi 33 raste të reja ku për një pjesë të tyre ka nisur hetimi epidemiologjik për shkak se nuk kanë patur kontakte me persona të tjerë të infektuar. Në 24 orët e fundit vijon situata epidemiologjike në mbar vendin. Vijnë shtrime të reja në spitalin infektiv, ndërkohë që aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar. 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Problematike paraqitet situata në spitalin Covid me 82 pacientë të shtruar, 10 prej të cilëve në terapi intensive dhe një tjetër i intubuar. Lajmi i mirë është shërbimi 25 të prekurve, por pas dite Ministria e Shëndetësisë njoftoi se ndërroi jetë një pacient i 62 vjeçar nga Tirana. Pacienti infektuar me COVID-19 nuk kishte sëmundje të tjera bashkëshoqëruese dhe kishte rreth 2 javë shtruar në spital në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë, 45 qytetare kanë humbur betejën me COVID-19. Kryesisht janë raste të reja në proces hetimi apo dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orët e fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë. Ditët e fundit është vënë re një rritje e cila nuk ishte paras në pikun e epidemisë, ndërsa ekspertët e lidhin këtë situatë me neglizhencën e qytetarëve për të zbatuar masat kundër virusit. Hetimi për dhunën ndaj protestuesve në shembjen e teatrit kombëtar, dosja e zgjedhjeve dhe 15 kushtet e integrimit ka qenë tema kryesore e diskutimeve në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian. Ndër diskutimet, Gjenovefa Kalavera ka vënë theksin në ruajtjen e trashëgimisë kulturore, por edhe tek zbatimi i ligjit. Teatri kombëtar, reforma zgjedhore dhe ajo në drejtësi kanë qenë kryefjala e diskutimeve për Shqipërinë në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian. In the action plan on new integration, Albania has also... Gjenovefa Ruiz Kalavera, drejtoresh për Ballkanin Perëndimor, shprehu shqetësime sa i përket shembjes së teatrit kombëtar. Për Kalaverën duhet të ruhet trashëgimia kulturore në Shqipëri, ndërsa gjithashtu duhet që edhe të zbatohen procedurat ligjore. Na vjen keq për atë akt dhe kërkuam që të kishte dialog. Ne vijojmë të bëjmë thirrje se duhet të ruhet trashëgimia kulturore, por gjithashtu duhet të zbatohet edhe ligji. Shqipëria duhet të avancojë edhe më tej me dialogun për të vijuar përpara me reformën zgjedhore, ka thënë Kalavera. Ajo ka theksuar edhe një herë se qëndrimi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë është zëri zyrtar i institucioneve europiane. Reforma në drejtësi ishte pika tjetër në të cilën u ndal drejtoresha për Ballkanin Perëndimor, duke theksuar se pavarësisht disa ngadalësimeve, ajo duhet të shkojë përpara. Also outline concrete measures and steps to be taken in the next months to implement the legislation. Po sa i përket teatrit, përfaqësuesja e komisionit Angelina Eichhorst u shpreh se i është kërkuar autoriteteve shqiptare të hetohen autorët për përdorimin e forcës dhe ushtrimin e dhunës ndaj protestuesve. All that was brought forward. I basically have two main points. Në diskutimin e tij, reporteri për Shqipërinë, David Lega, vlerësoi qëndrimin e presidentit Meta në mbrojtje të kushtetues, ndërsa shtoi se Shqipëria është drejt rrugës së çeljes së negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, por ende priten rezultate konkrete për realizimin e reformave kyçe. Kërkesa e përsëritur e eurodeputetëve ishte për plotësimin e 15 kushteve për çeljen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me BE-n, ku jashtë vëmendjes nuk mbeti edhe fenomeni i vjedhjes së votës. Dosja 184 dhe dosja 339 u sollën në vëmendje për të treguar se zyrtar të lartë duhet të dalin përpara drejtësisë. Lufta kundër krimit të organizuar dhe hetimi i kujtdo që është përfshirë në shitblerjen e votave, janë 2 nga 15 kushtet e Bashkimit Evropian që Shqipëria duhet të përmbush përpara nisjes së konferencës së parë ndërqeveritare për negociatat e antarësimit, tha eurodeputeti Gahler. Are on their way
Eurodeputeti Gahler, përkundrejt një këndvështrimi dashamirës ndaj përpjekjeve të Shqipërisë për në Bashkimin Evropian, kishte edhe një pyetje retorike. A e din shqiptarët se çfarë kërkojmë ne? Dhe për Gahlerin, reforma në drejtësi ka një rëndësi thelbësore. 80 milion lekë të firmosura nga Bashkia e Tiranës për blerjen e materialeve anti-Covid janë pagar, madje rezulton se disa prej sipërmarrjeve kanë ndryshuar objektin e punës së tyre pasi kanë nënshkruar kontratën apo pak para se ta firmosnin atë. Tenderave të dyshimtë në Bashkinë e Tiranës nuk i kanë shpëtuar as ato për sigurimin e mjeteve të parandalimit të koronavirusit. Sipas të dhënave të Agjencisë së Prokurimit Publik, nga marsi deri në qershor rezulton të jenë zhvilluar 10 procedura, të cilat kapin vlerën e rreth 80 milion lekëve. 7 prej tyre janë zhvilluar me negocim, por edhe në 2 të tjerët nuk ka patur konkurim. Në një prej tyre ka patur vetëm një pjesëmarrës, ndërsa në tjetrin janë skualifikuar të gjithë veç fituesit. Nuk është vetëm mungesa e konkurrencës, por edhe ndryshimi i aktivitetit të kompanive fituese në momentin e fundit lë shumë hapësirë për interpretime. Konkretisht, Gentian Horieti rezulton të ketë shtuar në objektin e aktivitetit import-eksport të materialeve dhe pajisje të desinfektimit, si dhe ofrimi shërbimit të desinfektimit të ambienteve të ndryshme në qershor, ndërsa shpallur fituesi 2 tenderave në muajin maj. Në të njëjtën ditë, Horieti ka nënshkruar 2 marrëveshjet me negocim, një për blerje veshje speciale dhe tjetri blerje mjete pune. 3 kompani të tjera kanë ndryshuar objektin e aktivitetit pak kohë para nënshkruajtjes së kontratës. Por veprimet të tilla në Shqipëri duket se janë kthyer në normalitet, teksa në Zimbabwe për shkak të shpalljes fituese pagar të një kontrate të fituar nga një biznesmen shqiptar, u arrestua ministri i shëndetësisë së këtij shteti. Presidenti i Republikës ka pritur disa ditë për t'i bërë një analizë të plotë opinionit të Komisionit të Venecias në një konferencë shtypi. Ai tha se aty janë mbështetur veprimet e tij lidhur me ngërçin e emërimeve në gjykatën kushtetuese, duke theksuar se ngërçi vetëm ka qenë ish kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Dvoranit. Ndryshe nga herët e tjera, presidenti Ilir Meta në një dalje të shkurtër para gazetarëve lexoi konkluzionet përfundimtare të Komisionit të Venecias, të cilat sipas tij kanë dhënë plotësisht të drejtë institucionit që drejton. Me shkop në dorë, kreu i shtetit tregoi se kush është fajtor për përplasjen president-kuvend për emërimet në gjykatën kushtetuese. Shkaku i përplasjes institucionale midis kuvendit dhe presidentit të Republikës ishin veprimet antiligjore të ish kryetarit të Komisionit të Emërimeve në Drejtësi dhe veçanërisht të mënyrës së dërgimit të listave përgjegjësia individuale e ish kryetarit të KED-s është tërësisht e provuar. Ilir Meta është sërish kundër planit të mazhorancës që të ketë një mekanizëm zhbllokues për vetimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, por tashme jo me ligj, por me amendime kushtetuese. Nuk mund të kemi asnjë reagim për të gjithë ata që nuk e kanë lexuar mirë se çfarë thot Komisioni i Venecias për çdo çështje. Vetëm ndryshim kushtetues që unë si president nuk e kundërshtoj dot, nga pikpamja morale, është i presidentit të zgjedhur nga populli. Kreu i shtetit nuk mendon si Partia Socialiste që Venecia i dha dritën jeshile mazhorancës për paketën antishpifje. Ai ka ndodhur një akt pa precedent. Pse ka ndodhur akti pa precedent? Sepse vetë Këshilli i Europës e ka çuar në Venecia. Pak më herët Ilir Meta priti në zyrë krye negociatorin Zef Mazi, fokusi i bisedës me të cilën ishin negociatat. Meta vuri theksin tek vullneti politik për plotësimin e kushteve. Vota emigrantëve kanë ngjallur diskutime edhe midis vetë mazhorancës. Në një takim online me Këshillin Koordinues të Diasporës, Ministri Majko dhe Bashkëkryetari i Reformës Zgjedhore Gjiknuri shprehen mosdakordësi sa i përket institucionit që do të ketë në dorë votën e emigrantëve, ndërsa kryeministri Rama bëri të qartë se me dakordësi apo pa dakordësi, drafti final i reformës zgjedhore do dorëzohet në kuvend brenda qershorit. Vota e emigrantëve nuk është zgjidhur ende as nga diskutimet në Këshillin Politik. Arsyeën se pse kësaj çështje nuk është dhënë ende një zgjidhje, e zbuloi kryeministri Edi Rama në një komunikim online me Këshillin Koordinues të Diasporës. Kemi lënë si alternativë vetme votimin me postë. Por votimi me postë ka një sër ekzigjencash domosdoshme që lidhen me regjistrimin. Por dilema tjetër e qeverisë mbetet si mund të bëhet efektive vota e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, ndërsa përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Këshillin Politik tregoi që diaspora nuk do të numërohet në blok, por vota e saj do shpërndahet në kryeqytet. Elementi që kemi vendosur është që vota do të llogaritet
kjo mund të jetë opsionin që kemi vënë në kod, vota do të llogaritet në qarkun e Tiranës. Mes përfaqësuesve të mazhorancës ka patur mospërputhje për faktin se kujt institucioni duhet lënë në dorë vota e emigrantëve. Çështja e të drejtës kushtetuese të votës së shtetasve tanë jashtë vendit është shumë herë më e rëndësishme për të mbetur në dorë të vendimarrjes së një komisioni qendror zgjedhës. Sikur ky proces në kontekstin e nxehtë politik shqiptar të molepsej, më fal që po flas shumë, por në Shqipëri çdo gjë e mirë, kur njërës palë nuk i pëlqen rezultati, fillon dhe hedh e nxjim procesin. Por pavarësisht premtimit të qeverisë, vota e emigrantëve duhet të presë riformatimin e KQZ-s, pikë e cila ndan ende palët në tryezën e Këshillit Politik. Megjithatë, kryeministri u shpreh vendosur për të përmbyllur reformën brenda qershorit. Brenda javës mbaron procesi i diskutimeve në të ashtu quajturin Këshill Politik mes majorancës dhe opozitës jashtëparlamentare. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu është i pakënaqur me marrëveshjen për ligjin zgjedhor, duke theksuar se ajo nuk është një reformë që i duhet vendit. Mediu thotë se çështja e ndryshimit të sistemit është debat i hapur në koalicionin opozitar, ndërsa i qëndron bindjes për lista të hapura. Aleati i PD-s i kërkon Bashës që të mos tërhiqet nga kërkesa për qeveri tranzitore. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, marrëveshjen për ligjin zgjedhor nuk e quan reformë. Sipas tij, reforma zgjedhore nuk ka të bëjë vetëm me procesin e administrimit të zgjedhjeve. Absolutisht jo, unë nuk mendoj që është reforma zgjedhore, ka të bëjë thjesht me administrimin e procesit. Për sa i përket komisioneve, Qeveria tranzitore nuk është pjesë e marrëveshjes, por aleati historik i Partisë Demokratike thotë se kjo është një kërkesë nga e cila nuk duhet hequr dorë. opozita duhet të ketë një gjë të qartë, që nuk mund të ketë dakordsi më pak të vlefshme se ajo e 2017-s, ku u krijuan qeverisje përbashkët, Komisioni Qendror Zgjedhjeve kishte opozita dhe detyrimin për identifikimin dhe votimin elektronik e ka qeveria për shkak të ligjit që është fuqi. Fatmir Mediu thotë se çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor është debat i hapur brenda koalicionit opozitar. Në këtë pikë nuk e ka kompleks të thotë se është aleat me çdo që është për lista të hapura, përfshir opozitën brenda parlamentit. Unë jam me çdo që është për listat e hapura. Ajo që unë vëre me shqetësim është që loja e Edi Ramës ka filluar tashmë të efektojë edhe opozitën parlamentare. Mediu i qëndron bindjes së tij se sistemi zgjedhor me lista të hapura është më i miri për Shqipërinë. Me moton mos harro çamërin ka nisur java çame, kryetari i PD-s Shpëtim Idrizi u shpreh i ndinjuar me harresën e qeverisë shqiptare ndaj kësaj çështje, ndërsa i bëri thirrje kryeministrit të grek të ndjek rrugën e babait të tij. Java çame ka nisur me një thirrje drejtuar qeverisë greke dhe vetë kryeministrit Mitsotakis të mos bëhen bartës të ekstremizmit. Në një aktivitet përkujtimor me rastin e 76 vjetorit të gjenocidit grek ndaj shqiptarëve të çamërisë, kryetari i PD-s Shpëtim Idrizi përsëriti thirrjen për drejtësi dhe kthim të çamëve në tokat e tyre. Thirrja ime për kryeministrin e Greqisë sot është: dëgjo zërin e babait. Sot thirrja mos e harro çamërin i drejtohet popullit grek, me cilët ne duam të jetojmë si fëmijë të mirë. Ne duam që të kthehemi në çamëri. Kreu i PD-s nuk ka kushtuar as kritikat për qeverinë shqiptare që sipas tij nuk ka reaguar aq sa duhet për këtë çështje. Harresa është një vrasje tjetër për shqiptarët e çamërisë. Sigurisht që unë e di shumë mirë që qarqe brenda dhe jashtë Shqipërisë janë munduar gjatë gjithë kësaj kohe që ta mbulojnë çështjen çame me harresë. Dhe të mbulosh me harresë pikërisht vujtjet, sakrificat, flijimet, do të thotë që ta kthesh çështjen shqiptare të çamërisë në një varrezë të madhe të vetdijes kombëtare. Ashtu si çdo vit tjetër, java çame do të kulmojë me marshimin në qafbot aty ku prehen mijëra çam të masakruar nga ushtarët grek.
Në aeroportin e Rinasit ka nisur fluturimet komerciale për qytetarët shqiptar që janë të pajisur me dokumenta të rregullta qëndrimi në Bashkimin Evropian. Mundësi për të fluturuar kanë dhe ata që kanë probleme të rënda shëndetësore ose ata që udhëtojnë për arsye biznesi. Ndërkaq pritet që pas datës 1 korrik fluturimet të nisin për gjithë qytetarët pa kufizim. Pasagerët vlerësuan masat anti-Covid në aeroporte, por ankohen për çmimet e larta të biletave. Shqipëria ka hapur zyrtarisht kufin tajror me vendet e huaja për të gjithë qytetarët që janë të pajisur me dokumente të rregullta qëndrimi në vendet e Bashkimit Evropian. Mundësi për të fluturuar do të kenë dhe ata që kanë probleme të rënda shëndetësore apo takime biznesi, por në aeroportin e Rinasit mbizotëronin emigrantët, që kishin mbetur të bllokuar natë dhe që në muajin mars pas mbylljes së kufinve nga shpërthimi i pandemisë. Kemi ardhur që në 8 mars edhe erdhëm për 2 javë dhe u blokuam këtu. Kemi 3 muaj e gjys gati. Shqyqyr që u hap dhe linja për Milano dhe po ikim tash, se kam dhe vajzën invalide, kam kaluar domethënë depresion. Po, unë u bëra 3 muaj këtu. Ku keni qëndruar gjatë kësaj kohe? Ke motra ime. Për të zbatuar masat, pasagerët dhe stafi dezinfektohen në hyrje të terminalit, i cili ishte i mbyllur për çdo tjetër. Pasagerët e vlerësuan vendimin, por megjithatë çmimet e biletave i konsideruan të larta. Qërën të bleva, 289, ma ka prerë burri online. Nga ana tjetër, shtetasit e huaj që duan të vinë në Shqipëri nuk kanë asnjë kufizim për të aksesuar vendin tonë. Brenda terminalit, task forca e ngritur vijon kontrollet për temperaturën për të gjithë qytetarët që hynë në vendin tonë. Ndërkaq pritet që kufin të hapen për të gjithë qytetarët në muajin korrik, edhe për ata që nuk kanë dokumente qëndrimi jashtë vendit. Shqipëria nisi hapjen e transportit ndërkombëtar detar për pasagerët, por deri më 1 korrik do të lëvizin rezidentët në vendet e BE-s, qytetarët e sëmur dhe diplomatët. Udhëtimi me tragjet për gjithë kategoritë e tjera pritet të nisë më 1 korrik. Ky hënë shënoi nisjen e fazës së parë të hapjes së transportit detar ndërkombëtar për pasagerët, pas një mbyllje gati 3 mujore për shkak të pandemisë së koronavirusit. Në këtë fazë lejohen të lëvizin nga dhe për në Shqipëri të gjithë shtetasit shqiptar që janë rezident në vendet e Bashkimit Evropian dhe janë të pajisur me dokumente të shteteve të BE-s ose shteteve të tjera jashtë Bashkimit Evropian. Pashtu do të lejohen të lëvizin të gjithë diplomatët shqiptar dhe të huaj, si dhe diplomatë të Republikës së Kosovës, me automjetet e tyre personale në hyrje dhe në dalje për dhe nga Shqipëria. Kuptohet, hapja nuk do të jetë 100% për të gjithë njerëzit e lirshëm, por do vijojë në mënyrë graduale, dikon edhe në lëvizjen e njerëzve, por edhe në të ardhurat e porteve dhe menaxhimin e gjithë situatave pas kësaj krize jashtëzakonisht të vështirë. Në fazën e dytë, bazuar në dispozitat aktuale të Bashkimit Evropian, nëse s'do të ketë të papritura, nga data 1 korrik 2020, transporti detari pasagerëve drejt Italisë do të jetë i hapur për të gjithë shtetasit shqiptar. Përcaktuar që kapaciteti do të jetë 70%, si dhe do të jenë rreptësisht të kontrollueshme masat ndaj Covidit. Nga Durrësi dhe Vlora, tragjetet e parë do të nisen mbrëmjen e së hënës, ndërsa në Sarandë ende nuk ka asnjë kërkesë për udhëtim drejt Korfuzit. Lëvizja e pasagerëve sipas udhëzimeve do të bëhet me protokollet e miratuara të sigurisë kundër përhapjes së koronavirusit. Shoqëritë e transportit ndërkombëtar detar të pasagerëve do të jenë përgjegjëse edhe për të informuar pasagerët për kufizimet dhe rregullat e kujdesit dhe sigurisë së shëndetit në portet e nisjes dhe destinacionet. Kush kërkon të kalojë nga Shqipëria drejt Malit të Zi duhet paraqes një test anti-Covid të 48 orëve të fundit. Në pikat kufitare toksore kanë hyrë në fuqi kufizimet për shkak të rritjes së rasteve me koronavirus. Kushti malazes ka bërë që 10 punëtor sezonal të kërkojnë teste anti-Covid në Shkodër, por që në vendin ton bëhet vetëm për rastet e kontaktit. Qetësia mbizotëron në Muriqan, pasi Mali i Zi riktheu kufizimet e lëvizjes nga Shqipëria për shkak të rritjes së rasteve me koronavirus. Rregullat e reja të vendosura nga autoritetet malazeze kanë prekur drejt për drejt edhe një pjesë të banorëve të qarkut të Shkodrës, punëtor, ditor dhe sezonal në Mal të Zi, por gjithashtu edhe emigrantët e rikthyer gjatë kësaj periudhe që duan të shkojnë sërish në vendet e tyre. Ata që nuk kanë një pasaport të shtetit evropian e kanë të pamundur të avijojnë udhëtimin pa testin anti-Covid. Drejtuesit e policisë së kufirit dhe emigracionit tregojnë të rezervuar të flasin pasi vendimi
i përket një shteti tjetër dhe nuk kanë fuqi vendimmarrëse. Ata që janë kthyer nga pikat kufitare prej orëve të para të mëngjesit, punëtor auditore sezonal, ju drejtuan operatorit të shëndetit publik për të kërkuar informacione se ku mund të kryejnë testin. Atyre u duhet përgjigja e tij, e cila është e vlefshme për vetëm 48 orë. Erdhme këtu me marrë instituti me bën tamponat, këta thonë që nuk mund japim rrugëzidhje, s'ka. Mbelloni rrugë zgjidhje në një qeverive si më shkuese, janë 1500 punëtorë që dalin për çdo mjes. Në Shqipëri testimi anti-Covid nuk kryhet me kërkesë, por vetëm për të hetuar kontaktet e personave që më herët kanë rezultuar pozitiv nga koronavirusi. Dhe në mungesë një zgjidhje tjetër, kjo do të thotë se rreth 500 persona që punojnë në malin e zi, do të vuajnë edhe një herë pasojat e izolimit. Shqipëria ka hapur kufi toksor pa kushte, por shqiptarët mund të lëvizin të lirë vetëm drejt Kosovës. Mali i Zi, Maqedonia e Veriut e Greqia e ngren traun e doganës vetëm për disa kategori udhëtarësh dhe kjo me masa të shtuara anti-Covid. Dhe këtu përfundojmë këtë hapësirë të parë informative, bashkë do të ritakojmë në edicionin orës 10. Qëndroni në orën ju.